Zot, të lutem, mos i lër të vdesin gjyshërit e mi. Janë të vetmit njerëz që kam. Ndihmoj, të lutem. Jam gati të bëj çdo gjë në këmbim të hirit tënd. Nëse i dëgjon lutjet e mia, të premtoj se do sillem mirë. Të përgjyrohem. Mos i lër të vdesin, o Zot. Të përgjyrohem. Është e tmerrshme. Nuk mund ta mendoj që tashmë ideja ligjore është vetëm në këtë botë. Pati i ti u përcaktua tashmë. Shpresoj që dikush të kujdeset për të. Carlos! Amen. Carlos. Mos qaj shpirt. Gjyshe. Përse e bërë, o Zot? Përse e bërë? Prit, Carlos! Carlos! Jepi Santana! Mos harrove që je biri i Zotit të futbollit! Unë nuk jam biri i Zotit të futbollit. Zoti nuk ka bërë asgjë për të më ndihmuar. Unë jam roboti i futbollit. Megjithëse se skuadra e tij po humbet, Santana vazhdon të qëndrojë gjak ftohtë dhe i pa lëvizur. Tani do mendoj unë si ta nxeh. Ndoshta me 1-2 gola. Ja ku jemi përsëri këtu. Sfida ndërmjet Brancos dhe Domingos do të fillojë tani. Pjesa e parë u mbyll 2-1, fal një 2 golshi të Harton dhe një goli të Santanës, i cili për fat të keq nuk po bën një paraqitje të mirë. Loja ka rifilluar dhe Harton ja del t'ja marri topin një kundërshtari. Forca Oli, vazhdo të avancosh. Kujdes se do godas në por! Na duhet ta ndalojmë. Harton bën si kur shuan të djathtën dhe godet një bombe të majtën. Ki kujdes! Dhe e ka shënuar, është goli i tretë për Brancos, ndërkohë ju themi shënuesin, Oliver Harton, me një quajtje fantastike me efekt, që e mashtron për të tretën herë portierin e Domingos. Ky djalosh po tregon vërtet që është i klasit të parë. Të lumt, Oli. Por në fakt duhet ta themi që Santana nuk po bën asgjë për të ndaluar të riuni japonez. Zakonisht në këtë pikë të ndeshjes i ka shënuar 1-2 gola. Leo, përgatitur për të hyrë në fushë. Në rregull. Luaj hapur në të djathtë dhe përpiqu të ndihmosh Santanën. Mirë, trajner, do të merrem unë me këtë. Luaj me Carlosin që nga koha e ndeshjeve tona të para me Parlan. Ishim 7 vjeç atëherë.
Ai që në atë kohë ka qenë fenomen me topin në këmbë. Ty kush je? Kush t'ka mësuar të luash futboll kaq mirë? Është e lehtë, ti vetëm duhet të bindesh që topi është pjesë e trupit tënd. Shiko këtu. Dhe si arrin që të bindesh? Lëre fare, dhe ja të bërë disa pasime me mua. Unë jam Leo. Ma jep topin, ndërsa mua më quajnë Carlos, Carlos Santana. Gëzohem shumë që u njoh. Do të jesh miku im? Jepi, më trego çfarë di të bësh. Në rregull. E marrë të mira? Që nga jo kohë unë dhe Carlos nuk kemi qenë vetëm shok skuadre, por shok të ngushtë. Në fakt jemi rritur bashkë. Por në atë kohë nuk kishte këto sy të ftohtë si akull. Forca! Të japi maksimumin, Carlos! Loja rifilloi. Lojtari i ri që hyri Leo shërbet i qendër tek Santana. Me marrë të mira, çfarë stopimi? Të vërtet nuk arrim ta kuptojmë. Santana, sikur të jetë në stërvitje, fillon të mbaj topin në mesfush. Forca! Po tani çfarë po bën? Mos qëndroni aty duke e parë atë. Shkoni atje edhe rrëmbejini topin menjëherë. Le të shkojmë djema. Ta sulmojmë. Nuk arrit të kuptoj kush janë qëllimet e tij. Papritur Santana nis në sulm një shokun e tij. Erdhi momenti. Numri 12 i Domingos nuk mendohet as edhe për një çast, por ja rikthen topin Santanës që ka ndërmend të godas. Ta marrë mira, topi ndryshoi drejtim papritur. Duhet godasësh me trin të plot. Vore përpara të gjithë peshë e trupit. Më shumë. Më i vendosur dhe mos të ik topi kur nga sytë. E pa besueshme, topi i futet në 3 këndësh. Ky po që është Santana që njohim. O zot, çfarë goli! Mu deshen orë të tëra stërvitjeje për të mësuar një gjuajtje të tillë. Ndërkohë Santana duket sikur e bën gjithçka me një lehtësi të madhe. Domingos shkurton distancën me një gjuajtje nga më shumë se 30 metra. Santana shënoi golin e dytë për skuadrën e tij. Tani rezultati është 3-2 për Brancos. Siç ishte e parashikuar, po marrin pjesë në një ndeshje shumë të bukur, e pasur me gjuajtje të bukura dhe me aksione surprizë. Të lumt, Carlos, kështu dua të shoh të luash. Nuk duhet të shkurajohesh, Oli. E pat, zotëri, Santana shënoi 2 gola pothuajse njësoj si ato që shënoi Oli. Në pjesën e parë Oli shënoi me rafishat. Dhe Santana, për të mos qenë më mbrapa, shënoi golin e barazimit në të njëjtën mënyrë. Pastaj Oli na çoi në avantazh me një goditje nga larg. Dhe tani Santana shënoi golin për 3-2 nga më shumë se 30 metra. Sipas meje, nuk mendoj se janë vetëm rastësi. Unë mendoj se po bën gjithçka për t'i treguar njerëzve që nuk është inferior ndaj Olit. Po, ke të drejtë, Pepe. Edhe sipas meje, ky është qëllimi i tij. Kjo nuk duhej. Me atë gol Santana e rihapi ndeshjen. Ata nuk duhet të barazonin. U treguam shumë të pavëmendshëm. Megjithatë jemi ende në avantazh, dhe nëse nuk bëjmë gabime, do të fitojmë. Loja po rifillon.
Dhe tani Domingos I mjafton vetëm një gol për të barazuar. Sipas jush, miq, si mendoni se do të përfundoj kjo ndeshje? Shpresoj që shokët të dim të reagojnë. Rri qetë, Pepe. Domingo nuk do të arrijë ta mund Brancosin. Të paktën derisa Santana ta kuptoj papritur që futbolli nuk është një lojë individuale, por skuadre. Një lojtar nuk mund ta fitojë një ndeshje I vetëm, kështu që në fund do të jemi ne që do të triumfojmë. Leo rrëmben topin dhe ja pason me sfush Santanës. Numri 10 I Domingos është I papërmbajtur. Ishte koha që Santana të zgjohej. Në këtë pjesë të dytë duke një lojtar tjetër. Jepi Carlos, tregoj të gjithëve që jam më I forti. Njerëzit as që mund ta imagjinojnë sa e rëndësishme fëmijëria jote. Vetëm unë e di se çfarë të desh të përballoje kur të vdiqen gjyshrit e tu. Po përse e bëre, o Zot? Përse e bëre? Prit, Carlos! Carlos! Zoti Barla! Carlos, kam vendosur të të adoptoj që këte e tutje do t'jesh djali im. Çfarë? Më vjen keq, po gjyshi Eduard dhe gjysha Katerina janë familja ime e vetme. Por tani ata nuk janë më morbir. Po, Pastaj Eduardi dhe Katerina nuk ishin gjyshrit e tu edhe ata të kishin adoptuar. çfarë? Carlos, është koha që ti ta dish. Je braktisur në këtë fushë futbolli. Jo, nuk është e vërtet, ti je vetëm një gënjeshtar. Po gënjen! Ata ishin gjyshrit e ti të vërtet! Pyet po deshe, Carlos, fundja përgjigja që do t'i japin do t'jetë gjithmonë e njëjta. Askush në këtë qytet nuk di të thotë se kush janë prindrit e tu. Të braktisën ndërsa ishe vetëm disa ditë. Më dëgjo. Por Tashmë nuk e askënd në këtë botë. E vetmi e gjë që të mbetet është futbolli. Pasioni yt I madh. Mora vesh që do të bëhesh një profesionist. Nëse pranon të bëhesh djali im, do të mund të luash futboll sa të duash, edhe 10 orë në ditë po deshe. Do të lë në dorë të trajnerëve që të bëjnë një kampion të madh. Në rregull? Më vjen me të vërtet shumë keq, Carlos. Atëherë çfarë do që të bëjmë? Jepi ngriu. Nëse do që të bësh një profesionist I vërtet, duhet të angazhohesh më shumë. Ej, lëshoje! Çfarë po I bën ashtu ti? Largo! Ti imi stres mos u përfshi nëse nuk janë punë që të përkasin ty. Po, më përkasin edhe mua. Ne bëjmë pjesë të gjithë në një skuadër dhe Carlosin ti e trajton si një sklav. A? Ju I jepni pak për të ngrënë dhe nuk e lini atë të shkojë as në shkollë. Mbyllë atë gojë nëse nuk do që të marrë me shpulla. Leo, lëre fare të lutem. E dija që nuk do të gaboja. Ai djalosh është I destinuar të bëhet një nga lojtarët më të fortë në botë. Po për të mirën e ti duhet të bëjmë që tani e tutjet mos ketë më emocione. Me kohë do të arrim të transformojmë në një robot të futbollit. Nuk u lodhe se qëndruar I brënda ti?
Këtu ke çdo gjë të shkruar se çfarë duhet të hash nesër mbas tërvitjes. Po çfarë bëhet kështu? Në këtë periudhë të jetës tënde duhet të mendosh vetëm për futbollin. Vetëm kështu mund të shpresosh të bëhesh një lojtar i nivelit botror. Detyra jonë është që ty të transformojmë në një robot. Të më transformoni në një robot? Pikërisht kështu, Carlos, një makinerie për kryer goli, dhe robotët nuk kanë nevojë të kujtojnë të kaluarën e tyre. Lëri më njanë emocione dhe do të bëhesh idhulli i mira tifozëve, ta dish këtë. Gjyshe, unë nuk dua të bëhem një robot. Ju lutem më ndihmoni, nëse ende më doni, më ndihmoni që t'jam mbas nga ky vend. Mos ki frik, Carlos, se jam unë këtu. Leo, çfarë bën ti këtu? Prit, tani po të hedh një litar. Në rregull. Marko dhe të tjerët po na presin. Vërtet? Po, kemi vendosur të ikim të gjithë. Nga kjo ana këtej. Carlos, jemi këtu! Ja ku jam, Djema. Ku po shkon, Carlos? Çfarë po të ndodh? Nuk do më që të bësh një lojtar profesionist? Ishte Leoja që ta ndryshoi mendjen? Mbathja, Carlos, mbathja! Leo! Ktheu këtu, Carlos. Po bën një gabim ku një ditë jam i sigurt që do të pendohesh. Po thuaj se të gjithë prindrit e shokëve të tu të skuadrës janë të varur nga fabrika ime, kështu që mund t'i pushoj kur të dua unë. E dëgjove çfarë të thash? Carlos! Nëse janë mbath prindrit e miqve të tu do të humbasin punën dhe do të gjenden në rrugë. Do që ta kesh ndërgjegjen të rënduar gjithë jetën? Më vjen keq, nuk mund të vi dot me ju. Humba prindërit e mi, pastaj gjyshërit e mi, dhe tani edhe miqtë e mi. Zoti Barla, nuk mund të trajtosh Carlosin në këtë mënyrë. Ai nuk është sklavi yt, është vetëm një fëmijë. Jepi Carlos, ikim. Thash ikim. Përse unë duhet të duroj këtë dhimbje? Zoti nuk më dëgjoi mua dhe më mori të gjithë njerëzit më të shtrenjtë në këtë botë. A mund ta di çfarë kam bërë të keqe, o Zot, për të merituar këtë ndëshkim? Kthehuni në shtëpi, Djema, që nga sot nuk mund të jeni më miqtë e mi. Jo, Carlos, të lutem. Doni që të bëhem një robot? Në rregull, tani e tuti do të ekzistoj vetëm një gjë në jetën time, futbolli. Që atëherë karakteri i Carlosit ka ndryshuar plotësisht. Santana arrin në zonën e reptësisë. Dhe është gol! Santana shënoi sërish. Fal gola shënuesit, Domingos arriti të barazoj. Është e pabesueshme. Nuk buzëqesh edhe kur shënon. Është e dukshme që nuk argëtohet duke luajtur. Por çfarë ka në vend të zemrës? Dëgjoj Santana, tani do të tregoj se si mund të argëtohesh duke luajtur futboll. Po tu nuk jemi në një luna park, Oli. Nuk mund ta besoj. Po thuaj se buzëqeshi. Forca, Djema, forca! Ja ku jemi, Oli, erdhëm! Është koha të japin një mësim të mirë, e meriton. Duhet kuptoj patjetër që gabon duke mos pasur besim tek lojtarët e tij të skuadrës. Nuk mund të mundem nga një njeri i tillë. Ti do të më tregosh që mund të luash edhe duke u argëtuar. Mirë, pra atëherë. Do të të tregoj se çfarë është në gjendje të bëjë roboti futbollit.
Më vjen keq, Oli, por vendi më i lartë i podiumit është i zënë tashmë. Jam unë numri 1 i botës. Gabohesh nëse mendon se ky sport është vetëm për argëtim dhe gëzim. Dhe për ta treguar këtë, do të prish ëndrat e tua qesharake. Në këtë fushë jam vetëm unë numri 1, Oli. Only a bandit